Cilësia dhe siguria e ushqimeve në Maqedoni dhe rajon ishte tema e konferencës së tituluar Nutricon 2015, konferenca organizuan nga organizata Qelsi në Shkup. Me qëras, drejtori kësaj qendre Vladimir Kukakurinov theksoi se për të pasur jetë të shëndosh, ushqimi i shëndetshëm dhe mënyra të ushqyerit janë faktorët kryesor. Ai sqaroi se dukuria e shtuar e rekomandimit të barnave përmes mediave sociale nuk ndikon pozitivisht në shëndetin e njerëzve. Vitet e fundit mediat sociale apo individ të ndryshëm po rekomandojnë lloj-lloj ilaçe apo rekomandime për të ushqyerit dhe ushqime që nuk kanë asnjë shenjë kontrolli. Gjithashtu problematike janë edhe dietat e pabazuara në asnjë dëshmi apo siç i quajmë barna të çuditshme. Pikërisht për këtë, shkenca duhet të trazohet dhe se duhet të ndërpritet kjo mënyrë e të menduar. Profesori Boshnjak Amir Ganish nga Fakulteti i Shkencave të Bujqësisë të Universitetit të Sarajevës përmendi disa nga ushqimet që ndikojnë negativisht në shëndetin e njerëzit. I kada govorimo o kvalitetu mesa i mesnim. Kur flitet për mishin dhe kualitetin e prodhimit të mishit, mund të them se është një fush e gjerë dhe e thellë. Kjo varet se me çka ushqehen, kafshët që ruhen ato dhe për kujdesi atyre nga veterinarët, të cilët mund të konstatojnë se në çfarë gjendje janë kafshët dhe a kanë ndonjë sëmundje. Por a janë të vetëdijshëm qytetarët për cilësinë e produktit që e blejnë? Ata shprehen se tani më shumë pak kujdesin për të siguruar ushqim të shëndetshëm, por edhe shumë pak gjenden produkte natyrale në treg. Se edhe me veshtashko. Çdo herë ham ushqim artificial. Nuk është as i shishëm, as i mirë. E dim që nuk është mirë, por nuk kemi zgjidhje tjetër. Po otro ja dhe po ja bu këtë, ja bu ku rresa ku pëtë 14. Ne ham helm, molla pas për 4-14 herë. Po çka mund të ketë të shëndetshme? 14 herë për 4. Po nuk kemi zgjidhje tjetër. Ja, mora spinaq, po kush e di se sa është e shëndetshme apo jo? Thuhet se është natyrale, askush nuk të garanton. Rekomandimet e konferencës janë që njerëzit gjithnjë duhet të jenë të kujdesshëm për mënyrën e të ushqyerit dhe konsumimin e produkteve ushqimore.